Ishte kjo përmbledhja për vitin 2019, shpresoj që ju pëlqeu. Gjithashtu shpresojmë që në vitin 2020 të kemi vetëm gjëra të bukura, suksese për artistët tonë, pse ju edhe për neve. E materiali i radhës që vjen tani për ju, ka të bëjë me ato që ne e bëjmë çdo vit. Personazhi i vitit 2019 zgjedhur nga Privé, për kënd Pjell Mermenja që këtë vit e meriton. Naluni edhe mendoni. Kush do ishte tjetër përveç Dhurata Dorës, e cila sonte ekskluzivisht pas 2 viteve pauzë në intervista nëpër televizionet shqiptare, vjen në Privé për të na treguar më shumë detaje rreth jetës së saj personale dhe asaj profesionale si personazh i vitit nga Privé 2019. Kënga e saj mes tjera është ka arritur pothuajse 360 milion klikime në bashkëpunim me Soul King. Çfarë do të sjellë dhurata për vitin 2020? A do të mundet ndonjë tjetër projekt që t'ja kaloj me klikime dhe të bëhet mega hit më shumë se zemër? E ndjekim bashkë në vazhdim materialin e përgatitur nga Floriana Lili dhe personazhin e vitit 2019 në Privé, Dhurata Dora. Dymen 19 si vit për karrierë artistike definitivisht të takon gjinisë femrore. Shumë emra të gjinisë së butë për gjatë këti viti lanë gjumë të pashlyeshme në këtë periud. Privé tashmë ka bërë tradit shpallë në personajës të vitit. Është viti 7 dhe ky trofej edhe njëherë kthehet në duart e një femre. Dhurata Dora është këngëtarja që definitivisht këtë vit e meritoj epitetin e personajës të vitit në botën sa të ëmbël aq edhe pikante të showbizit. Së pari si adoleshente kur erdhi në skenë soli këngë me trendet e kohës dhe për asnjëherë nuk e ndali veprimtarinë e saj. Të gjithë të dashën dhe përçafuan ardhin e saj me hapat e sigurt drejt skenës së muzikës shqipe. Sinqeriteti, butësia dhe afërsia e saj i dhanë simpatinë e sinqertë të publikut shqip falës. Ajo shumë thjesht ka realizuar projektet e duhura në kohën e duhur. Bashkëpunimet me emrat më eminent të skenës, shumica prej tyre hite të njohura që do të ngelen përgjithmonë në kujtesë. Ndërka që dueti sa i fundit realizuar me klip në bashkëpunim me Algerianin Soul King, është përfolur shumë e nuk kam betur vetëm një klip 3 minutësh. Dashuria për muzikën dhe aftësia e saj në këtë fush e kam bërë që të jetë një nga personajët më të sukseshme të gjinisë femërore brenda trojeve tona. Sukseset e saj janë të shumta e sidomos për gjatë vitit që e lanë pas. Dhurata ishte dhe është një nga ikonat e muzikës moderne tek shqiptarët. Tani para jush, prezentojmë personazhin e vitit 2019 përgjatë një interviste ekskluzive. Jam shumë e lumtur për çmimin e Privés, faleminderit shumë. Ju uroj juve edhe krejt atyre që po na shikojnë që tash një vit sa më të mbar edhe të mirë, sidomos më shumë shëndet. Faleminderit për çmimin. Kjo vetëm ma kujton që puna jam në fund ditës ja ka vlejtë. 365 dit janë shumë për të pasur vetëm suksese, dit të mira në jetën profesionale e personale. Një vit i plotë si person publik dhe si person me jetë private për Dhurata Dorën, kishte një medalje me të dyja anët e saj. Ditët e mira dhe ditët e këqia ishin pjesë për ditë shmërisë. Për kundër suksesit, dashurisë publikut dhe gjithçka tjetër që rrethon një rritë rëndësishëm në fushën e profesionit të saj. Pa dyshim që viti 2019 u kanë njani prej vitit ma suksesshëm karierës tam, për cilën jam shumë falendërues. Mirë po, njëtën private u do është me punu shumë për me arritë këtë sukses, kështu që nuk ka pas shumë free time. Po, ju më nuk kohen që e kom pas lirë me shfryzu për me kalu me njerës më ta shumë të mi. Dhurata Dora është nga ato këngëtare që publiku nuk e de për ndokët që i qëndronë brapa, një baba menager apo një i dashu që rëtë gjithmonë në krahun e saj. Por kjo nuk do të thotë që jeta e saj për këngëtareja nuk ka një ekip të gjerë që menaxhon gjithçka që ajo nxjerr për publikun. Projektet mirë mendohen, krijohen dhe përpunohen deri në detajet më të vogla. E gjithë kjo që ky sukses të mos jetë i rastësishëm. Shumica menojnë që këto këngëtare që i bëjnë karrierë ose i kom arritë deri tash i kom bëu vet, mirë po, nuk është e vërtetë, se kom një ekip të madhe mbas vetes, mbas emrit tim që gjithmonë më përkrah edhe më ndihmon në çdo zgjedhje. Rëndë pare që uaj familjen, të ata gjithmoni marë ato këshillat e fundit, dhe
normalisht edhe kompania Max Production, që s'bon me arru edhe falenderoj shumë për punën e palodhshme që e bojnë për mu, Bledi, Ilire, edhe fansat që më shtynë me etë sa ma për para. Do me thonë, nuk jam vetë. E kom një ekip shumë të madhe, cëllët e falenderoj shumë. Dhurata ka 2 vite që nuk është paraqitur në asnjë intervistë vetme. Dhe kur po qëndronte para kamerës son duke u përgjigjur në pyetjet tona, trupi i saj dridhej nga emocionet sikurse të ishte hera e parë e saj që po përgjigjet para mediave. E kjo si pasojë që tashmë ka një bardhë të madhe mbi supe për publikun që e dashuron zërin e saj. Dhurata Kufin të vetës i tejkaloi me superhitin që këtë verë publikoi. Zemër ishte bashkëpunimi më i suksesshëm i këngëtarës dhe bashkëpunimi më i suksesshëm i verës së vitit 2019. E gjithë kjo kishte një piknisje deri në momentin e finalizimit. Fillimisht jam shumë e lumtur për suksesin që e ka arrit koha nga zemër. Nuk është që nuk e kom prit, mirë po nështë ajo deri në qëtë mas, nështë ajo deri në qëto klikime që i ka arrit mu dëgju në përvenet ndryshme të botës. Jam shumë e lumtur për suksesin që e ka bo, edhe qyshu realizu. Sulkingu gjithmonë më ka pëlqy, gjithja kom ku kongë të tina, edhe kur e kom kontaktu, kena ra dakord me bu një bashkëpunim, edhe e kena lonë që aj me njës demo, unë e mja që demot e mija, edhe tani me ra në përfundim për bashkëpunim bashkë. E kom pas kongë në zamër, ja kom dërgu, i ka pëlqy shumë, edhe kështu ndodhe. Na pëlqej edhe neve, edhe menzis kom prit me dalë. Kjo këngë, përveç që i shtoi famë në vendet të tjera të botës, i dha mundësinë që të paraqitet edhe në koncerte që më herët thjesht nuk i kishte menduar Dhurata. Rumani, Algjeri, e shumë vendet të tjera të cilat nuk janë të njohura për prezencën e popullit shqiptar. Dhurata shpesh ishte edhe e ftuara speciale për gjatë turit të reperit Soul King. E fundit paraqitja e saj e madhe ishte në koncertin e Red Bull Sound Clash 2019 së bashku me Asset dhe Zuma. Normalisht që shumë mirë, u kanë diçka e re për mu, eksperiencë e re, edhe menzi s'kom prit me përjetu të në këto ndjena që i kom përjetu, sidomos fojë këngës zamër. Një publik krejt ndryshe, në Sound Clash, në Teret Bullin, jo në kohën 14.000 veta. Në kohën shumë emocionume, edhe në Algjeri, koncertin e Soul Kingut. Mirë po, kom fitu shumë eksperiencë, edhe kjo më bënë më një shumë mirë. Këngëtarët shqiptarë shpesh i kaplan e euforia e suksesit të momentit duke tentuar që famën e tyre të azgjerojnë për me njëherë për te kufinve tanë. Dhurata e cila këtë verë kishte kulmin e suksesit dhe shtoi një bazë të re fansash, ndoshta edhe ka menduar që karrierën e saj ta fokusoj diku tjetër, dhe pse jo të këndoj këngë të reja në gjuhë të huaja, duke tentuar që të jetë ylli i radhës ndërkombëtar Made in Kosova. Nuk e di, nuk është që e komenu. Mu diqysh edhe jashtë vendit më kanë ngu me Shqip, ka nga zamër pjesa jam është Shqip, edhe për këtë arsye menoj që edhe gjua jonë mundët me arrit shumë në përbot. Mirë po, nesër mas nesër, se jo me provu, unë e di me vo gjuën gjermane shumë mirë, se jo me provu edhe një kongë gjermanisht ose anglisht ose me eksperimentu. You know with the best for money zoning Pas duetit me Algjerianin që i dha epitet të ri në skenë e muzikës vendore ndërkombëtare, Dhurata Dorës, ajo nuk u ndal së punuari edhe pse nuk publikoi shumë nga krimet e saj. Një tjetër emër i rëndësishëm në muzikën europiane publikoi këngë me Misafirën në atë projekt Dhuratën. Maitre Games featuring Dhurata Dora ndodhi, por kënga nuk publikua me klip. Maitre Games është një këngëtar shumë i njoftën i Francës që gjithmonë më ka pëlqyer, edhe jam rrit me këngë tina. Aje ka ndëgju kongën zamër, edhe ka shumë raportet mira me ekipën e Soul Kingut, edhe ma kam propozu si projekt, edhe kështu lindi ideja, edhe besoj që u pëlqy nga publiku. Mirë po u dalë pa klip, edhe kena vendos me abu klipin, po ta shumë kur në premton koha dëve mu po bashkë. Zamër, doli sukses i madhë dhe i veçantë, por zamëra e kujt është Dora?
Nështë ta zemra e krejt atyne që më adhurojnë e mjapin dashni. Çdo njeri ka gabimet e ti. Dikush më të mëdhaja e me pasojat përjetshme, e dikush gabimet i bën si përfatsore. Edhe dhurata nuk është e pagabueshme. Gabimet e saj që mbetën në 2019 nuk është se do të shoqërojnë në të ardhmen. Gabime ndodhen gjithmonë. Po, nuk besoj që ka pas ndaj gabim që ja vlen me përmen ose diçka tragjike. Mirë po njerëz jena krejt gabojnë anajherë. Përkundër çdo gjëje, këngëtarja është me këmbën në tokë, e thjeshtë dhe një person që reflekton pozitivitet kudo dhe kurdo. E për këtë ka një falënderim të veçantë. Tash po mbien shumë shpesh me thonë familjes edhe suporterave të mi, po me të vërtet e meritojnë. Për çdo mbështetje që ma bojnë, janë ata pa cilët nuk isha kohen këto ku jam. Kështu që faleminderit. Secili ka kompromiset dhe humbjet e veta, sukseset dhe dështimet, prandaj edhe thirrët cikël jetësor. Dhurata dora në këtë cikël të jetës, çka nuk do donte të humbeste asnjëherë. Besoj që nuk du me hub vullnetin për punë, vullnetin për mi ndjek ëndrat e mia, thjesht atë dhuratën që e kam rana në zamër. Sot përshfryzoj rasin, mi falenderu gjitha ata që jënë konë me mu gjatë vitit 2019 edhe më kanë për kroa. Faleminderit shumë për besimin, për dashurin, për njerëzin, edhe për kritikat. Pa gjitha këto, unë sot nuk isha konë kjo që jam. Me dashuri e juaja Dhurata Dora. Mua!